Shkodran, bashkëqytetar, faleminderit shumë që keni ardhur. Të përfaqësosh Partinë Demokratike është një nder i madh, por edhe një përgjegjësi e thellë morale dhe qytetare. Kështu është të shprehur kandidatja për deputete e Partisë Demokratike për Qarkun Shkodër, Senada Mehmeti, në takimin që zhvilloi me banorët e zonës së Gjuadolit. Ajo ka prezantuar pikat kryesore të programit të Partisë Demokratike për Shqipërinë Madhështore, por duke evidentuar edhe problematika të veçanta pikërisht në këtë zonë. I di problematikat që has kjo zonë përveç programit të Partisë Demokratike, të cilën ne e kemi shpalos shumë shpesh, i cili fillon që nga paketa e emergjencës edhe prek rrogat, prek sistemin shëndetësor dhe sistemin arsimor. Sipas studimeve, kjo zonë kalon të gjitha ndonjët akustike më të larta se sa ç'është e parashikuar në decibel për një zonë, por sidomos për një zonë të banuar. Keq menaxhimi i hapësirave publike. Shumë qytetarë e gjejnë veten të pamujtur për ma aksesu shtëpiat e tyre që kanë. Votoni Partinë Demokratike. Në vijim të takimit dhe bashkëbisedimit me banorët janë evidentuar edhe problematika të tjera si mbetjet urbane, shkatrimi i vlerave arkitekturore të zonës, mungesa e parkingjeve dhe ndriçimit publik. Në takim ishte i pranishëm dhe drejtuesi politik i Partisë Demokratike për Qarkun Shkodër dhe kandidati për deputet Luciano Bocci.